vjen çifti i parë protagonist. Përbohet nga Fiori Likja dhe Artan Stoka. Çifti i momentit. Zbritni shkallët për muzikë. Si unë dire si brazilian të moment? Në jam holandes, pa të kish. Ma të kam braziliane. Të pashë... Po shkojmë, shkojmë të dy. Por nuk e hoqë sytë Fiorit dhe gjithë moment i kshalës levizjeve. Gjithmonë partner, do të jetë i vëndonë që më daj partneres, Manush. Regullë nëmër një në kërcim. Në nuk e dhja. Fiorit si unë djeve me të zbujtje braziliane. Shumë mirë. Ashtu si qde duke ma ashtu ndjeva, si një braziliane e vërtet. Kemi përfajsus nga Shizon Topi. Në fakt është Sara Gjoka, e cila vjen me... Po qa mund të kishtë e kjo? Pa punës, sot dhe keni regullu dorën. Thuj, të nga kamera. Thuj dhe jërë. Pash, do thët, kush ta regjia, ta që ta përsejtë. Jo, jo, sta regjia, regjia është regull, ti fojnë. So, në të thashe, keni regullu dorën, e keni bo... Po pse? Përshive me Barbie, me gjëra, me kjo që nga bo... Ure, më thashe, kemi rridhur prej doktorit, që ka pra papi. Ta shi, une kam me gocat, me qunat, me rrëti. Kosta! Rato, Kosta. Kosta!